Rinisja e futbollit në Shqipëri ishte tema e tryezës së diskutimit që u zhvillua paraditën e kësaj të shtunë mes përfaqësuesve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe drejtuesve të lartë të Federatës Shqiptare të Futbollit, zëvendës presidentit Libohova dhe sekretarit Shulku. Përfaqësuesit e Komitetit Teknik të Pandemisë, Mira Rakacolli dhe Eugena Tomini, dëgjuan nga afër zyrtarët e federatës për planin e masave të propozuar nga ky institucion për rinisjen e sezonit, plan që prej ditësh është në fakt në tryezën e ekspertëve të shëndetësisë. Ndonëse nuk ka ende një datë konkrete, zëvendës presidenti FSHF-s tha se nga ministria ka predispozitë që futbolli të rinisë sa më shpejt dhe përgjigje mund vi brenda pak ditësh. Takimi ishte në nivel teknik, specialistët e ministrisë dhe grupi teknik që vlerëson situatën, ka parë materialet që ne i kemi dërguar, patëm disa diskutime për të sqaruar dhe disa çështje tjera dhe u arrit në momentin që me predispozicionin e grupit teknik në kohën sa më të shpejt të jepet një përgjigje përfundimtare për sa i përket masave, protokollit dhe zbatimit të tij në mënyrë që të fillojë kampionati dhe të fillojë loja e futbollit sa më shpejt. Sekretari Shulku shtoi se me ekspertët u ra dakord që të mos bëhen teste për lojtarët për parandeshjeve, por vetëm kontrole mjekësore. Nga grupi i ekspertëve ishin shumë të kënaqur me protokollin që kemi dëguar. E kanë parë me detaje, kanë nga 2-3 pika të paqarta që ne i diskutuam tani dhe do të jenë prapë pjesë e diskutimeve të më vonshme. Po thuaj se të gjitha klubet i plotësojnë kriteret. Pika e parë që kemi diskutuar ishte rikthimi në stërvitje. Në protokollin sanitar që ju keni parë janë të detajuar të gjitha pikat për mënyrën se si do stërviten, se si do shkojnë stadium, si do futen te dhomat e zhvesës dhe kështu me radhë, nuk do të ketë tampona, por do të ketë kontrole. Së fundmi Ministria e Shëndetësisë në kuadër të lehtësimit të masave në vendin tonë, mes të tjerash miratoi nisjen e stërvitjeve individuale për sportistët më 18 maj. Mirëpo nga federata kërkoi një përshpejtim të procesit me nisjen e stërvitjeve ekipore që nga dita e hënë, e më pas për të shpresuar që kampionati do të nisë në javën e 3 të muajit maj.